videon e kaluar, Shuki u mësu me lojen, ja ka nis me hec edhe ka mësu me dhe shkrepsen. Dikur ma vone qel derën e vet, edhe hyp të frizi, mësohet që ngjitet që shdrypet. Taman e mësoja i lojen me lujt, për shka ndodh aty, shkon gullet të rrymë edhe që aty përfundon epizodi parë. Ku? Jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jëmë Shuki. Sot jena të lujt Little Nightmaster, beba e vogël. Hup dikun ter, nair, dikun hup nëndrat veta. Benzi ku prit mu këthy pi punës. Da me kem të lujt unë ala parat se vedol video e por në YouTube. Unë sot më nxese kum lujt kur ka loja në Steam. Edhe tash sa është 11:30 i natës. Edhe ku këthy zonin e loja se në video në pari kum qumë muzikat. E videon e dytë, pse se ku me ka autofokus së pëdi. Videon e dytë ku me ndos me lëshu zonin, qof se e ha copyright e ha, shnash. Ok, him t'inëm qëtu, ku ke, qysh ku metëm. Ok. Ka po shkojmë tash? Aha, mirë, kuptova. Quaj që nefi atje nëllë të hyp. Jena për mas pak. Hajde zamër. Beba vogël për tutët. Ka për shkojnë ata shdikun. Avantura për vazhdojnë. Hajde, hinë qëtu. Hinë, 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 mëna, ku e të shku... Deka. Ti shka o të ndodhë këtu me mu. Këtheu Shuki, këtheu, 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 këtheu. Mikrofoni të nëgjizu, po. Okej. Hina apet. Ceva qëtu, shpejt që këngoj, me shift në gona, po? Qaj që nefi apet të ngojt ati nëllët. Ajtë hyp, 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 hyp. Hec, hec, bebi, hec. Ajde, Shuki, hec, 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 hec. Që, pse po shdrypët, be? Dishka po ndollë të une këtu, fund mrena shok. Dyja rash për palidhe, se di pse. Okej. Syni, ko ka ndirë, qëtu kina met. Ajde, ka përshkojmë qëtash. A, po, shtyje dirën, shtyje, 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 shtyje. I foglushi, beba vogël. Ajde, Shuki. Ajde, të knena. Ajde, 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 ajde. Hinë qëtu, hinë, shpeq, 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 shpeq. Shtyje, shtyje, shtyje. Ta është qëtu i shpejt du të mukon. Shpejt, Shuki, shpejt, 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 shpejt. Qysho me i këtu? E të trele. Shpejt, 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 shpejt. Ja, pa mdo këtë kumërdzu, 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 kumërdzu. Hinëm, pështovëm. Edhe u bo save, yes, bravo. Ta është po këthejmë me joystick. Këto pa e kop. Oke, me shkanë gënbe. Këtë dytë në ullët. Baby, ku po shkojsh? Baby vogël. Ajde zamar. Klëk. I rdova kutijat. Ka du të më shku që tash? Se kjo e loja zakonisht. Opa, dishka për livrat që tu. Wow, syni! Drita, ky foglushi tutët pi dritës unë e sa e di. Bra, shtyje, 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 shtyje. Uf, umë shefëm, shujtë se umë shefëm. Ngoj, Shuki, ngoj, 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 me shkan gënë, me shkan gënë, ngoj, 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 ngoj. Mo, mo, mos bashkri, mos bashkri, mo, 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 zemë e me, mo, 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 s'po di me shka po ngonë në joystick. Again, unë ngritash. Fak, shkrijet edhe ngrijet, si ta i cërtani. Kur bjen dili, qu beba e, hade. Shresh, me shift po ngon këtu, prit. Ngoj, prit, hec. Me katror e gjetëm. Ka dole. Hajt qëtu, prit qëtu e kaloj me tasatur malet e kom. Kuku, këtë të po, pipi. Bravo,
Haide, kthete posht, kthete posht, kthete posht. Vaj Shuki, ngoj, ngoj, ngoj. Pshtova! Ma na fund, Shuki, pshton. Gjitu Shuki të nalë. Gjitu. Shka jako. Shkrep se në tam. Kale qëtu. Qa u bo save, bravo. Ta shdo të më hyp qëtu nalë që shpo shijet. Hyp mëre. Hyp, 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 hyp. Hypi, valoj hypi. Okej. Në krat majt përshko. Oh, kesh të urdzu. Në krat majt, dhom të mshelne. Ke dhomat mshelne koken. Oh, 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 oh. E tu i gjizu po. Se si mësu kamerën këtu e gjithë e pasha të Samsungin e ku pas këtu e. I shër, i ku po minuta ta shio. Okej. Shka o kjo një dhom, syni. Syni dhe me ke dikush e të nga përcjell. Shka kjo edhe herën e kalune e pota. Aaaa, kur për e theshe për të bëj ke save game. Okej, sorry, emsova. Ku e të shku, ku e të shku Shuki, ku e të shku, që aj syni poshtë të e parcjev kohen. Ashtë arena ku më vytë me shku. Ku po ngullesh nëzit, baby, hecko. Hadë e zemra jeme. Okej, hina me një dhomë. Uuu, dera u mshel. Aaaaaa, po mshe. Baci po mshe. Mshefu qëtu, mshefu, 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 mshefu. Baby Vogel. Ku ku qenet të flajt kjo Baby Vogel. Unë e përfulli mshefa. Bebo kjo më zonë, më hanë. Tash bebo me dhe zune me fësh, krepsër shkova. Ku ku shok qëfar emocione, ha. A iki, a iki, a iki, buqe ki. Shelt. Leze. Pas na plin. Okej. Ku po i na bebi vogl, nena? Okej, s'ko sen. Të këshim këna për jashtë. Ketë fëmija të vlet, ku ku sa... Ashta këtu nëllët? Po. E gjetëm pozicionin. E gjetëm pozicionin. Më zë përdoj që du të më hypë që tu të si Spider-Man-i. Po vallaj. Baby Spider-Man. Moju. Në birus du të më i këtu. Ku jetu hi? Hin, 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 hin. Okej, sorry. Aze shkrepsen. Që ishi i vogël. Pse u rita gjuna këj fëmija qëfar andra koha. Pse unë s'pëllu pak me joystick. Pak po pushoj, pak me tastatur, pak me joystick. Saj bukur jam. Kuku, ka murzu kjo. Bum. Nale, nale shkrepsen tash, mëse mojsh dojer. Kur shijet. Me kator kjetu nga e të po. Aaaa. U pas ka untu, që shpë i bojnë zort. Po, kë, kë. Hashtag kujna i ka bo zort në herën jet. Që shtu të kër, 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 kër. Nuk u të mujt me hec, baby. Baby. O të dek gjuna. O dikush buk më mjap. Hajte baby. Baby. Që një fmi këtu angur buk. Baby. Can you give me pak buk. Zemër. Hajte shohë ma gjurë në e cop. Zemër vetëm një cop të vogë. Uuu ma dha buken. Mere take it. Kotët, hade, hade, isholla nështë të soket që për e hajnë a bukën. Wow. Këfilu, këfilu baby em, këfilu. Bravo, bravo, wow, mërë fuqia. Falim derit, falim derit, falim derit, shum. Nështë da që këtina du të për shku edhe unë e a futa tash pak qorski. Okej, një birut se vogël. Wow. Qëfar zoe. Qëka kanë qitë këto njeri për më varë. Shqipo bjen këtu tushat. Herë jena jashtë, herë jena mrena, së për kuptoj qëto. Të lavën pak qëtu, pëllë pëllë pëllë. Ka po shkojmë tash. Ka doli, ka doli, ka doli. Wow.
Si një urë kjo ku ka. What? Rryma pet. Space. Me këto kapët. Me këto sense më banë. Rrym këtu s'mujna me shku. Nashta këtu du t'me shku. Okej, okay, krena po du ka me shku. So muj me qu kamerën manelt. Cevat këto kablat e rrymës. Pis neltit jën të ardhë. Shuj se po ngjitet. Hajde baby. Knena jo. Hajde knena. Jo, që ku o këtu? E, këtu pak e kam pështjel. Hajde baby, baby, baby. Mirosht. Pak këtu du t'me na punu. Truni, truni, truni. Hajde knena. Hajde knena. Qysh pushjet. O, mir. Dhe ze qirin, dhe ze. U, po safe. Shuj se mira. Okej, okay, again. Shka kemi këtu? Hajde zemër, kalo ka dole. Deka. Baby jem ka dek. Këtë jem në apet. Ka dole shuki, mos u gutë. Hm, ofër ku këm. Qu zemër, qu. Hajde, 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 hec, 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 hec. Se na ka i në qep shumë kjo mloja, kjo mloja. Po, ta në ato ku me lytë. Ja. E lem pjesë për pjesë. Okej, okay. Ku kjetash? Hec knina. Hypëm. Mirosht, mirosht, mirosht. Zhyp këtu posht, hyp. Hec na për këto. Kështu t'ke, po. Ka dole shuki. Që t'u ke? Knena. Sa loja fort, a? Po, mo t'i zgumbluit kësi loj. Shumë inter... Oh, shumë interesant. Kështu u zhdu. Zi 2D loja, në fakt. Shumë pak u mluit unë në... Qështu të... Së mui, qëtu me... O, që e miro. Ka dole, baby? Ajde. Ec ma knena, ec. Të marrë hasë qëtu. Ajde. Kapu! Mos ullë që! Mos ullë që! E theva, ma musim, më dokë. Po, Allah. Jo, miro. Hetë në cefë të naltë. Bro, në cefë, qëto që kërëm në këto. Spacin s'kom nevoj me mojtë. Okej, okay, duhet me hypë që të nena, që aty do shkollim t'u i po. A t'largona njerë? Maju, more! Pi që t'u i të rosh, dikun nështë a duhet me hypë këjt naltë. Ha, që shteki aty? Këtheu t'asht e posht, këtheu t'e posht, këtheu t'e posht, këtheu t'e posht. Hajtë këtë që shtutë. Bravo, pështove. Hajtë hypë shkollëve. Nështë ta ka shkollë ku më qojnë? Jo. Wow! Përsa pak kështë urdzua. Hajde, baby. Hyp të nëllë. Hyp, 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 hyp. Mirë është. Nështë ta këto du të me ngre. Ngreva këto. Okej. Okay. Kapu! Veto! Pa logik ku mip tërë qëtu ku këcuja. Hiq, thash këceva, po vjen kjo. Bro, shuki. Bravo! Kapu, shkojmë tërsh. Nena, ha? Ha, edhe një kësi për rrym. Edhe këtu rryma. Lesh, s'po ngrejet! Hajde dytën. Hajde. Të parën. Bro. A pse ngreva i s'po di? Nështë hajde. Së më nëllë. Që? Prit, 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 hyp. Ngreje maknena, baby. Po ka fuqi gjunajt.
Păi, tu că tot proi, păi, păi, păi. Tau că tot si școl, nici. Ești de na? Hübci tu. Păi, ce ești tot? Haide. Spodel. Haide, baby, baby, hüp mal. Zrup ce tu, grei. Mirosht, mă să grei, grei. Taș tu scumi pune tu, net. Taș cum vi crei. Prit. Spodi taș tu șme ștu. Капу, браво! Кадаль это ж. Кадаль. Укап! Браво, бейби! Чуешь, бэро? Хайде, бейби! Браво, бейби! Спахет. Taș și atunci își mai iubeți. E nalea! O! Rămâne cum nalea! Ci tu n-aș da tot mie, șpeci, șpeci, șpeci. Haide, futu, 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 futu. Ci că ești ca? Hai ta știm? Păi știu ca, valoi, păi știu ca. Chești urzune. O n-ai semn tu? Haide. Leze de ce to? Au, n-aș da tu tot mu... Ce e china pa ato posht? Mun var. Ce shtu t'kjo? Mun var. Mi-a bo vetes. Epizodi po zgat shok bajegi. 20 minuta gati. Ta bojna checkpoint edhe ta përfundojm. Hajde shpejt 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 shpejt. Ku po shdrype ku shtu t'mare? Qaj? Hajde. Dishka ara uff. Më tuti. Shpejt knena. Ik to kërmida ta bet që mujnë me na ongër. Ik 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 shuk ik ik shpejt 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 shpejt. Ec këtë nec këtë nec këtë nec. Këtu kesh more. Që tu a hypa. A po kjo veni me rrym. Ec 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 sin që tu hin. Mu bo save loja bra. Hajde. U a pet një sy. Shpejt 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 shpejt. Ashtë ta përmas qësaj kulitës do të mu shef. Hajde, qyshet skolica. Heci hele une, qyshet skolica. Deki, baby. Mo, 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 zemram, deki. Ok, shok, qaqke për këtë epizod qysh po shijet. Kolica në lojna, ti kur video në tjetër që si bon ju përmi 500-600-700 like-a që aty. Edhe... Që tu po e përfundoj, marrë mena që ka përqyj, mos arroni me bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fund e keni shihemi në video në radhës.